Ish kryeministri Sali Berisha ka vendosur të shpallë luftë Amerikës duke imponuar deri në fund fatin e tij politik. Në një konferencë për mediat, pasi e cilësoi të pabazuar vendimin për ta shpallur non grata për korrupsion, Berisha tha se do të padis blinke në gjykatën korreksionale të Parisit, përmes avokatit Jean-Yves Le Borgne. Ka mullëzuar avokatin tim në një vend neutral, siç është Franca, që të ngrejë një padi direkt ndaj Blinken për shpifje. Zoti Blinken mund të ndoshta të pretendojë imunitet, por sot ky koncept vlerësohet nga gjykata në mënyrë relative, çka do të thotë se është ai mbrojtur kur ai kryen akte normale të pozitës së tij dhe jo kur prek dinjitetin e një personi privat, tha Berisha, ndërsa PD gjendet e pafuqishme për Ballti, pas një fije guximi dhe integriteti për t'i thënë dal këtij hapi të çartur. Mirpo, kush është avokati i ish-kryeministrit që të rrohej vëmendjen e medjave? Për më tepër, më poshtë ju paraqesim një profil të tij. Kush është Jean-Yves Le Borgne? Jean-Yves Le Borgne nuk është një emër i panjohur. Ai është 71 vjeç, I diplomuar për filozofi, ka një karrierë të gjatë në fushën juridike dhe aktualisht është kryetari I urdhrit të avokatit në Francë. Jean-Yves Le Borgne është një prej avokatëve më të njohur dhe më të shtrenjtë në Francë, me çmimin për një çështje që shkon edhe në qindra mijëra euro. Të dhënat e pasurisë së tij apo të ardhurat e kabinetit Le Borgne me adresë Bulevardi Saint-Germain 116-75006 Paris mbrohen nga ligji, por janë të njohura çështjet më të famshme të avokatit. Gjatë karrierës së tij ka mbrojtur në gjykatat franceze shumë personalitete të larta politike, si ish kryetarin e Parisit Jean Tiberi, ish drejtorin e kabinetit të Jacques Chirac dhe biznesmen të mëdhenj si ish bosin e Renault, si përmarsin Carlo Ghosn dhe reperin Joey Star. E para në listë në vitet 1990, mbrojtja e suksesshme e Jean Chirac nga akuzat për korrupsion si kryetari bashkisë së Parisit, përpara se të bëhej president I Francës. Një tjetër figurë e rëndësishme e politikës franceze mbrojtur nga Le Borgne është ish ministri Eric Worth, pjesë e dosjes Betancourt, ndryshe historia e financimeve të palishme në fushatën e vitit 2007 nga ana e Gaddafit për llogaritë të ish presidentit të Francës Sarkozy. Një prej dosjeve më të njohura publikisht është gjithashtu ajo e kardinalit Barbarin, kreu I dioqezës së Lionit, I hetuar në vitin 2019 për pedofili. CEO I grupit më të madh francez automobilistik Renault Nissan, Carlos Ghosn, gjithashtu ka pajtuar për avokat Le Borgne, ku u padit për organizimin e dasmës së tij luksoze në Versailles dhe për udhëtime luksoze të miqve të tij në karnavalet e Rios me paratë e kompanisë. Ben Ali, ish diktatori I Tunizisë, gjithashtu është mbrojtur nga Le Borgne. I lindur në vitin 1950, avokati I Berishës është protagonist I shumë çështjeve të tjera me profil të lartë, nga politikan apo CEO kompanish të mëdha, që janë edhe të vetmit që kanë kapacitetet për të paguar faturën e tij të kripur. Revista Challenges, e cila I kushtoi vitin e kaluar një artikull karrierës së tij, e përshkroi profilin e tij si ultraklasik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.